Ju përshëndes zotin bashkë me lajmet e orës 11 këtu në Hora News. Flasim për takimin e 4 tetorit mes kryeprokurorit Elbasanit me prokurorët e Spakut, ashtu si kundër pritej. Në fakt, dosja e Lajert Haxhis do të hetohet nga struktura e posaçme antikorrupsion. Elbasani ka shpallur kështu mos kompetencë për hetimin me pretendimin se Lajert Haxhia dhe banda e tij vepronin si grup i strukturuar kriminal. Mbetemi te zhvillimet e kronikës, gjykata e lartë ka marrë në dorëzim kërkesën e ish-kryetarit të bashkisë së Durrësit për lirimin nga qelia. Do të jetë pikërisht Ilir Panda i cili do të relatojë çështjen ku Van Gjushdako akuzohet për një tender të vitit 2014, si edhe ligjërimin e shtesës së një pallati. Deri më tani si shkalla e parë, ashtu edhe apeli kanë vendosur arrest me burg për të. Ish-kryetari i bashkisë së Durrësit Van Gjushdako po shfrytëzon të gjitha hallkat e drejtësisë për të kërkuar dalje nga qelia. Pasi apeli e kalon në masën e arrestit me burg me akuzën e falsifikimit të dokumenteve dhe shpërdorimit të detyrës, përmes avokatit i është drejtuar gjykatës së lartë. Relatori i çështjes do të jetë Ilir Panda, ndërsa ende nuk është përcaktuar data e shqyrtimit të dosjes. Dako u ndalua në 6 qershor së bashku me 6 persona të tjerë, mes tyre dhe një ndërtues. Dosja u hap pas kallëzimit të banorëve të një pallati në Durrës, ku prokuroria dyshon se u lejua të bëhej shtesë mbi objekt pa u zbardhur leja e cila u zyrtarizua vetëm pas dëmtimit nga tërmeti. Po ashtu edhe tenderi për shëtitoren e plazhit në vitin 2014 është konsideruar me shkelje nga SPAK. Ka qenë KLSH-a asaj kohe që ka konstatuar ndryshimin e sipërfaqes nga 2.4 hektar në 20.4 hektar që ka ngritur dyshime për abuzime. Sipas dosjes hetimore, dëmi shkon në rreth 18 milion lek. Akuzat e prokurorisë janë kundërshtuar nga avokatët e ish-kryetarit të bashkisë së Durrësit, që tashmë kanë kërkuar nga gjykata e lartë një masë më të lehtë deri në mbylljen e hetimeve. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka vënë zyrtarisht nën akuzë kryetarin e bashkisë së Rogozhinës Edison Memolla. Ai akuzohet për korrupsion në zgjedhje pasi një video përgjimi të dalë në media. Në këtë bisedë Memolla paguan faturën e energjisë elektrike një familje në Rogozhinë, kjo me qëllim marrjen e votave në zgjedhjet e 6 marsit të 2022-shit. Krye bashkiaku i Rogozhinës Edison Memolla është paraqitur këtë tente sërish në dyert e SPAK, jo për të marrë në pyetje, por për t'i komunikuar akuzën e korrupsioni në zgjedhje. Ka qenë një audio përgjim i bërë mes tij dhe një gruaje në zonën e Rogozhinës, ku ai paguante faturat energjisë elektrike në këmbim të votës për zgjedhjet e pjesshme të vitit 2022. Sipas kësaj bisede, elektricistët kishin shkuar në banesën e gruas për t'i prerë dritat pasi kishte 5 muaj pa i paguar ato. Kjo e fundi telefonon kryetarin e bashkisë duke i treguar për problemin që ka. Gjatë kësaj bisede kryebashkiaku ka bizetuar me elektricistin, ku i ka treguar që të mos e ngacmoj këtë muaj duke nënkuptuar se janë në fushat. Ai po ashtu i thot punëtorit të OSHE-s se do të komunikoj me shefin e tij për këtë problem. Tashmë ndaj tij rëndon akuza e korrupsioni në zgjedhje. Më herët SPAK e ka thirrur për të paraqitur Memollën për disa çështje të tjera nën hetim që kanë të bëjnë me pastrimin e qytetit apo me punësimet fiktive në bashkinë e Rogozhinës. Këto çështje po hetohen nga prokuroria e SPAK, për të cilën ende nuk ka dalë me një akuzë përfundimtare. Mirë, do t'i rikthemi edhe njëherë vendimit që është marrë pikërisht nga struktura e posaçme antikorrupsion për të marrë kështu në dorëzim hetimin e dosjes së plotë të Lajert Haxhis pasi më herët e kishte prokuroria Elbasanit. Lidhemi drejt për drejt me kolegun Edison Vatnike për të mësuar më shumë rreth këtij vendimi dhe se çfarë pritet të ndodhë tashmë me këtë çështje. Përshëndetje Edison. Po, Klodit, përshëndes edhe unë, sigurisht që pas operacionit e kryer nga policia dhe prokuroria e Elbasanit dhe aty ku është faktuar që ka një grup të strukturuar kriminal që vepronin në ngjarje të rënda kriminale për gjatë një periudhe të gjatë kohore, është vendosur mos kompetencë nga prokuroria e Elbasanit, pra që do të thotë që gjitha dosjet dhe gjitha aktet dhe gjithë ky grup do të hetohet nga prokuroria e posaçme. Dosja i ka kaluar prokurorisë e posaçme, e cila do të
ketë organi kompetent cila do të hetoj bandën e lajer të gjis dhe të arrestuar në Artan Tafani, cili tashmë është kthyer në një bashkëpunëtor aty ku do të nisë edhe ajo hetimet e veta për sa i përket zbulimit të ngjarjeve të tjera. Mos kompetenca në fakt tashmë do të përkthehet që gjitha aktet nuk do të kenë më hetim nga prokuria e Elbasanit, por do të jetë në prokurinë e posaçme aty ku në marrjen e dosjeve zyrtarisht do të hidhet edhe shorti për prokurorët, e cilët do të ndjekin dhe do t'i kalojë çështja dhe në regjistrim të emrit të tij. Kujtojmë tu në fakt që Artan Tafani u arrestua në kuadër të një procedimi të nisur në prokurinë e Elbasanit aty ku pas dëshmisë së tij dhe pranimit për të bërë bashkëpunëtori i drejtësisë zbuloi një sër krimesh të rënda, konkretisht janë zbuluar 18 krime, ku mes tyre përfshihen 6 vrasje, 5 atentate, 4 pjestar janë në kërkim, ndërsa edhe vet Laert Agjiu, i cili konsiderot si koka i këtij grupi, vijon të jetë i ndaluar në shtetin Helen për akuzën e falsifikimit të dokumentave, por që nga shteti shqiptar kërkohet për tentativën e vrasjeve. Nga ana tjetër, vet Tafani ka zbuluar disa krime për sa i përket që ka kryer vet, pra ka qenë bashkëpunëtor, autor i këtyre krimeve, por edhe atë se çfarë di, pra çfarë ka dieni për ngjarje të ndodhura ku kryesor në këtë çështje është pikërisht, mund të themi, miku i tij Laert Agjiu. Personat të cilët janë vënë në akuzë për bandën e Laert Agjiut në operacionin e koduar Never Forget, pra asgjë nuk harrohet, është pikërisht Artan Tafani, është Lulzim Spahia, është Ligor Romançka, është Erisido Abedini, Bledar Berberi, Mariglen Tupuzi, Idris Manej, Fatjon Veliu, Bujar Abedini dhe Enriku Gjahyza. Këto janë personat të cilët pak tashmë do t'i hetoj bashkë me personat e tjerë të cilët janë shpallur në kërkim që si pas edhe procedimit do t'i ketë edhe një dërgim letër porosi mbi gjitha Interpolin, Europolin për të mësuar vendodhe e tyre dhe me qëllim arrestimin e këtyre personat. Ndërkohë vijon beteja mund të themi ligjore mes dy drejtësive, asaj helene dhe shqiptare për një ekstradim të suksesshëm të Laert Agjiut, personi kyç në këtë bandë, e cila konsiderohet në fakt si antar të këtij grupi, janë antar pikërisht të Laert Agjiut, që ka vepruar së bashku me to dhe porosit dhe gjitha mund të themi komandot janë marrë pikërisht nga ky person i cili tashmë po vuan është në paraburgim në shtetin grek. Mirë, faleminderit Edison për detajet për çollën në studio, mund të mbar për ty. Ishte kolegu Edison Vatnike, ndërkohë do të mbetemi të tjera zhvillime nga kronika. 70 vjeçari që u gjeti pa jetë në Shkodër, rezulton se është vrarë me sëpat nga fëmijë i tij, cili për të fshehur krimin e la trupin në një kanal. Sipas policisë, vrasja pasoi një sherr mes dy fëmijëve. 70 vjeçari Musa Bajraktari nga fshati Kulla i Shkodrës që u gjeti pa jetë në një kanal fshatin Box të Shkodrës u vra nga një bashkëfshatar i tij 60 vjeçar tashmë i arrestuar. Fillimisht ngjarja u raportua si vdekje për shkaqe natyrale, por ekspertiza zbuloi se bëi fjalë për një krim. Musa Bajraktari rezultoi se kishte një plag në kokë me mjet prerës. Mbi këtë fakt, policia e Shkodrës nisi një hetim që përfundoi me zbardhjen e plotë ngjarjes. Musa Bajraktari ishte goditur në kokë me mjet prerës Sakit nga bashkëfshatari i tij 60 vjeçar Xhemal Zeqiri dhe përpasoi 70 vjeçari kalon kanal ku u gjeti pa jetë, sqaron policia në njoftimin zyrtar. Sipas të dhënave paraprake, krimi pasoi një konflikt mes dy burrave mes ditën e sëntës për motive të klasifikuara të dobta. 60 vjeçari Xhemal Zeqiri u arrestua me akuzën vrasje me dashje. Sëpata e vogël me të cilën ai vrau bashkëfshatarin ju gjet dhe sekuestrua si provë materiale. Konfliktual ka kanë zonë si janë një. Jo, as me alkol s'ka kanë kur. Në orën e vijim, 60 vjeçari do të merret në pyetje për shkaqet e konfliktit që përfundoi në vrasje dhe më pas do të njihet me masën e sigurisë. Muajt e fundit në Shkodër janë shënuar disa vrasje dhe plagosje për motive të ndryshme. Pak ditë më parë, me qëllim dhënien e impulseve të reja në drejtim të zbulimit dhe të dokumentimit të krimeve të rënda, në krye të policisë së Shkodrës u caktuat Mosulaj, ndërsa Ervin Hodaj, që mbante këtë detyrë, u emurua drejtor për hetimin e krimeve të rënda në departamentin e policisë kriminale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Në Akademinë e Shkencave mbahen sot zgjedhjet për kryetarin, proces që në vazhdimsi në fakt ka shkaktuar jo pak debate, duke përfshirë këtu edhe politikën. Mola Luku po ndjek nga afër këtë proces me cilin do të kemi lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje Mola, kush është në garë për të marrë këtë post dhe si po bëhet votimi atje? Kryetari
Klodi të përshëndes, atëherë në Akademinë e Shkencave po mbahen gjatë ditës së sotme votimet për rizgjedhjen e kryetarit të kësaj institucioni. Duhet përmendur se kemi vetëm një kandidat, pra Klodi që do të garojë gjatë ditës së sotme në zgjedhje që do të jetë me dyert të mbyllura. Kemi 54 votues të cilët do të marrin pjesë sot, ku i vetmi kandidat gjatë ditës së sotme është dhe kryetari aktual Skënder Gjinushi. Në fakt duhet sqaruar se kanë qenë akademik Nestor Thereska dhe Ardian Civici, ata të cilët kanë propozuar Gjinushin për kryetar të Akademisë së Shkencave, por siç e thash dhe pak më parë, votimi do të bëhet me dyert të mbyllura, gjithashtu edhe mbledhjet të cilat do të zhvillohen lidhur me kryetarin e Akademisë së Shkencave do të jenë përsëri me dyert të mbyllura, ku do të mësohet vetëm një deklaratë e cila do të zhvillohet pas e gjithë procesit që ka nisur prej orës 11 këtu në ambientin e Akademisë. Duhet përmendur se në kushtet kur është vetëm një kandidat, Sipas procedurës të fakt mësohet se duhet të ishte me dyert të hapura, por për shkak se ka vetëm një kandidat, do të zhvillohet me dyert të mbyllura. Sipas informacioneve, 15 akademik deri më tani prantar të Akademisë së Shkencave kanë votuar në zarfe të mbyllura, por gjithsesi janë 54 votues dhe do të mësohet rezultati, ku në fakt duhet përmendur se është pa garë, Klodi, kemi vetëm një kandidat gjatë ditës së sotme që do të zgjidhet, pra kryetari aktual Skënder Gjinushi, i cili pritet të marrë postin e dytë në këtë institucion. Dhe duhet përmendur se zgjedhja e Skënder Gjinushit si kandidat për kryetar të Akademisë së Shkencave ka shkaktuar jo pak polemika dhe jo pak debate, sidomos gjatë komisionit për mediat, ku ka pasur përplasje mes socialistëve dhe demokratëve pikërisht për këtë çështje. Kanë qenë deputetët socialistë ata të cilët në fakt kanë kërkuar dhe shtyrjen e mandatit, ku kryetari aktual duhet të jetë mund të vijojë, pra të jetë dhe mbi moshën 75 vjeçare, dhe kritika për këtë dhe kundër votimit të Gjinushit kanë qenë jo vetëm deputetët demokratë, por ka qenë dhe akademiku Artan Fuga, i cilësoi të padrejta këto zgjedhje të socialistëve. Gjithsesi kanë qenë në komisionin e mediat, pra kanë qenë dhe deputetët socialistë, ata të cilët në fakt kaluan projekt ligjin pa votat e demokratëve, dhe për këtë u shkaktuan disa polemika, ku kërkuan, ku në fakt cilësuan zgjedhjen e Gjinushit, rizgjedhjen më saktë si kandidat për kryetar të Akademisë së Shkencave, si korrupsion të hapur nga ana e majorancës. Ka qenë deputetja Ina Zhupa, ajo e cila ka dalë në disa deklarata kundër vendimit që mori Partia Socialiste në komision lidhur me rregullat për Akademinë së Shkencave, pra për ligjet për Akademinë së Shkencave, duke u shprehur se Partia Socialiste kërkon të jap mandat një personi. Është drejtuar dhe gjykatës kushtetuese apo jo, por edhe presidentit për ligjin e Akademisë që të mos e dekretonte. Pikërisht, Klodi, ka qenë Nina Zhupa, ajo e cila jo vetëm që ju drejtua gjykatës kushtetuese, por i bëri thirrje dhe presidentit Bajram Begaj që të mos e dekretonte ligjin për kryetarin e Akademisë së Shkencave, por këto të fundit në fakt vendosën për ta kaluar këtë ligj. Ndërkohë, nga ana tjetër, gjatë ditës së sotme do të votohet, pra 54 votues do të kenë vetëm një emër në fletën e tyre për të votuar, dhe pikërisht pra emrin e kryetarit aktual Skënder Gjinushit, ku kjo, siç e thash dhe pak më parë, nga demokratët, pra nga opozitarët, është cilësuar e pa drejtë, dhe korrupsioni hapur nga ana e majorancës, duke në faktu ka pasur dhe deklarata të forta duke cilësuar Gjinushin se po përdoret nga ana e Partisë Socialiste për benefitet e tyre për Akademinë e Shkencave. Ndërkohë, nga ana tjetër, kritika ka pasur dhe akademiku Artan Fuga, disa herë ka cilësuar të pa drejtë këto zgjedhje që janë bërë nga ana e opozitë, nga ana e majorancës, por me sa duket vendimi është marrë dhe gjatë ditës së sotme, pra do të kemi kryetarin e ri për rizgjedhjen e Skënder Gjinushit këtu në Akademinë e Shkencave. Duhet përmendur, Klodi, se në fakt nuk ka patur një hyrje për media gjatë ditës sotme në Akademinë e Shkencave. Do të ketë vetëm një deklarat pas gjithë procesit, ku do të japin pra dhe deklaratën e tyre në Akademinë e Shkencave për atë çfarë është diskutuar, por rregullat janë të prera dhe do të ketë pra një votim me dyert të mbyllura dhe një bisedë pra me dyert të mbyllura sa i përket zgjedhjeve për kryetarin e Akademisë së Shkencave. Ok, e presim me interes edhe se kush do shpallet fitues në fakt, batut kjo. Faleminderit Mola për detajet që përcollen në studio, punë të mbar. Mirë, do të ndryshojmë temën, flasim për një problem tjetër. Një pensionist protestoi i vetëm përballë kryeministrit për problematikat që shqetësojnë këtë kategori. Do ndjekim edhe atë mesazh se çfarë ai përcolli pak më herët për mediat. E prisim si çdo vit
perillin e indeksimit të pensionit është 6 muaj detor. Kështu u kryo në të vërtet fondi i bonusit të marsit, dërsa u të fishon pagat e deputetet dhe administratës. Sot protestoj jo se të silë ndryshimin, por të shprej urrejtin dhe i deputetet që voton defisimin e pagës të tyre. Çdo ditë më tepër jetesa po shtrëndohet, bëhet më vështirë. Ne jetojmë midis njerëzve dhe kjo më shqetëson. Emisionet e Mediaset mbi bashkëshortin e kryeministres së Italisë kanë sjellë divorcin, ka qenë pikërisht Meloni, e cila ka bërë të ditur vendimin në postimin në rrjetet sociale.